Politikani konservator i cili ka përdorur ankesat e luftës kulturore për të fituar mbështetje, përbërë një kërcënim për ish-presidentin Amerikan Donald Trump në garën paraprake republikane. Guvernatori republikan i Floridës, Ron DeSantis, pritet të shpallë synimin e tij për të kandiduar për presidencën amerikane të mërkurën, raportuan të martën agjësitë shumë të lajmesh. DeSantis do të flasë me Elon Musk gjatë një ngjarje në Twitter Space të mërkurën, ku ai do të zbulojë ambicjet e tij në shtëpinë e bardhë.